Domethënë 20 minuta para se mu mri, e pranon live-in, hiç nuk ka problem. Okej, je djalë, je çfarë po të them edhe gjë. Je djalë i marr atë nëse nuk vjen. Unë nuk, unë të thash, unë jam tu të ardhën, shtash për 3 orë e gjysë vetëm pak. Nuk do të them, je djalë i Ora, marr. se edhe nesër, edhe nesër është vetëm pak weekend, Je djalë është i edhe marr nesër atë weekend. nëse s'ke nëse s'ke më. Shikesh, s'm ka të shaj. Nëse s'vje je, nëse vje je je burr. Unë nuk jam të thonë, unë veç ti të kofsh burr e grua del. Po të pres vëlla. Ah. Okej, a, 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 ta shej numrin privat e bënë në telefon ku ti je 10 minuta këtu, mos të dal të pres aty. Jo, unë shumë mirë, ti e merr e merr e po në takon live-in edhe shumë kollaj e pranon. A, Sikur do- se shka e pranove, nuk kam nevojë në ty me ta thënë, shumë mirë atë që ma quve. Do të thonë je ka vjen me live hapt. Unë e ku të mri aty për 3 orë e gjys, do më thonë, eh, 20 minuta para se me mri, atëherë e hapi live-in, ish nuk ka problem, rre rahat. Hap, hap live-in, okej. Tash ti ishe pjesëtar i Gucci-t. Unë jam njëri i familjes për i Gucci-t. Edhe tash ti do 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 marr me bën luftë. Jo, unë nuk jam të ardhë me dash me bo luftë, se unë të thash, unë nuk jam mangup, e ti ki drejtën tash mu sha me mu, nuk ka problem. Veç ku Ti tu më ta, shaj, takohemi, atëherë mundesh me më sha ti e familjen e Gucci-t e krejt. Ti më shave vëlla, o, prandaj pak ti qif sha dek.